Po, zona dhe kujtesa përshëndetje për juve në studio dhe gjithë shikuesit e të televizionit Kanal 10. Ashtu si që thatë dhe ju, jemi këtu afër një miku popullor, pasi që dje që sot është dita botërore personave që përdorin karrocë. E veçanta këtij miku popullor është sepse ai ka zgjuar nga karroca rreth 170 persona. Kam derën çfarë vetit kam muj Halitin. Faleminderit që gjithë po. Faleminderit për juve që keni ardhur. A fillimisht po duam të tregu për gjithë shikuesit se ti ke qenë shumë në zonë sot, edhe po duam të falënderoj edhe një herë që ke gjetë kohë për neve. Si nisni ditën jote edhe brenda ditës sot, pavarësisht sa pacientë ai ke? Po mbarësisht pe sa vin, sa vin. Do të thonë nuk ka një numër caktuar ndaj herë më pak. Nuk ka numër caktuar, më pak herë më shumë, po se vin ose mbarët për rastit kur janë më shumë dëmtuar, zgjat më shumë. Punoj ma pak, mundem ma pak pacienta. Dhe me thonë, nuk ka nevoj milion termen për me bo një kontrol të kjo? Jo, prezimrave i krym. A qështë e filove këtë profesion? A është diçka që te i ke trashegu, apo ke studiu? Po, trashegim me kom penonës, dhe në ti e kom ledzimin e nervit, e ledzën vetë gishti, të më honë ledzën gishtat pa fotografim pa kur gjo, e gjej vetë edhe e shërej vetë. Në më thonë është dhunti e Zotit që e ki, a ke studiu t'i shkarët? Po, kom qenë një kurs për një metodë suedezë dhe që uëtë në Zagreb, po edhe para se me shku atyre në kom ditë me punu. Në më thonë edhe persona cilët kanë studiu me ty në atë kurs, kanë qenë njerës që kanë pas dhunti. Qëka kërësisht keni mësu tjetër në atë kurs? A keni pas dhe qëka të veçanë që e ki? Po, kem ledu literaturë në religjike si të gjithë tjertë. Ledzoj edhe masane i kumë ledzu në stop, se nuk e ndërpej kur. Metoda jote pra është gjithë shka për me zgishtave, ti nuk përdojnë dhe një medikament tjetër? Ti e peqen nuk përdojri, i përdojri gishtat, i kavanozat, veç për me majt, ato e veç ma majnë, unë ozën, kur e regulloj, ma majnë mësë më më leviz, që ato. E përmenda që e ke zhu, të më thënë, ke mundësu me ecë persona që të kanë qenë në karocë. Si janë këtë rastë, a mundësh me na folë pak rrëth tyne? A ka rastë shumë tronë dhe cilat të... Ka i tronë ma janë ato. Ato... Varsisht pëj qësa gjoj nervin gjallë, mund më zhu nervi, mund me më këthyën njetë, mund më qupë e karocë, mund me punuë. Po, aja nuk varët për me e shumë, aja është ndi me zëti, të ne bëjë veç një argatë, tjerët zëti një mund. A ka pas raste që ti nuk e mujtë me i marë për si, për që kanë qenë shumë tronda? Po, po, i kom marë, i kom pas që sështë për muës, moj me bo gjëshrimin, ja kom bo një kontrol, orë në është ka dushë, se unë nuk moj me bo kur gjë. A vinë persona dhe prej shteteve tjera përveç Kosovës? Pe krejtë Evropës, pe Amerike, pe Kanade, pe Australie, për gjithë Evropës, kam edhe jo veç shqiptarë, kam Gjermanë, Zvicranë, Francezë, Italianë, Suedezë shumë, Hungarezë, që nuk janë veç shqiptarë, po ka edhe këmbëve tjera. Te përmende Suedezë ki shumë, në më thonë, a janë pri Suedia shteti që ka mas shumë të personat cilë ka nuar, apë ndu një vanë kje? Ma shumë të ka Zvicra, Zvicra ka ma shumë të, masa ne i vjetë Suedia. Ata kanë ma tepër me stres, me depresion, me maramendje, se janë dy smundje që i shërej në Evropë që s'ka në shërim, është maramendja dhe migrena, e dyat i shërej, kështu që kryesë që t'vim për të dy smundje. Në më thënë, qëtë kjo bëhet shërimi i migrenës, maramendjes bëhet për mes gishtave në bushtin korizor. A më nëshme nësë rikë pak që është funksionon kjo boshti kurizor që është i lidhën me smundje? Pa e gjej ku është nervi i smund, që aty e punoj, që aty e shërej edhe ajo. Me qëfar mjetë është? Me qëta gishtë, po. Po është disa kavanoza cilë ti po i përdojshë, a i lynë me ditë qka të dhe me është? Po, lynë me një material, a e bënë një rëzatim me ovull, një natërërë, kështu që i ndimën ajo. Plus nuk i lenë unodat më më leviz, masi që i rataj. Për qëka vinë pacientat më shumë të? Për qëka në ku? Po do loj së mundje me nervë. Do me thonë, gjdo loj që ka të baj me nervë? Me spondylozi, shjas, migrenë, maramendje, bështë kërëzër L4, L5, së ne më shumë të diskus hernia,
me smundje të ndryshme. A ka mjek tjerë në Kosovë që mundem me i shëru njerëz përmes? Ka shumë mjek në Kosovë që mund edhe me i shëru, por nuk me metodën të me ju. Në më thonë një i besa? Vetëmi, vetëmi. Edhe në Europë? Edhe në Evropë, tash nuk kam në Evropë, ka qenë një hungarez në Beograd, aj ka vdek, tash jenë vetëmi. I vetëmi, përveç kësaj, po është ti prodhën edhe disa ilaqe naturali? Po, prodhën për hemoride dhe helikobakterie. A ke provu këtë dhunti që e ki me shikumën se ki edhe të dikush i familjes? I kom provu, 24, me të mitë, me të laznive, me të motra, i kom provu, nuk e ledzoj nervin, nuk kam dhunti. A diçka që mundet më mësu, a ka pas njerës që kam pas kërkesa? Jo, që mësuhet, kësë është e linë. A ka pas kërkesa më mësu? Po, kanë arë më mësu edhe i këmë përzonë. Dhe esha që s'ka kur gjë në atë punë, nuk më në mërzanë, othën i largëj. Mas por i këmë largu fëmite mi, të zladnive, të mëtrave, kështë që... Qështë reaguj njerës cilë ti i këshëru, atë shkryjnë? Po, shkruhojnë e vinë, falendrohën e mas te për mi falendrohën Shqipëris, ata e shumë falendrohës, po edhe të Kosovës, mas të Denisët, Preshevës, po vinë e falendrohën. Më thonë ka prej qëta falendrohës? Kam, qdo të rëve shqiptarët gjithkon, po edhe të Evropë gjithka. A ka pas rast e kur nuk ka pas sukses, edhe ka ardhë 2-3 herë? Po, po, zakonisht, zakonisht është e prapo me dy herë me punu me pacientin, po dikur 90% pacientave i kalej me një herë. Po ka raste që edhe nuk muj me mritë e shërimi. Së është të thonë që gjitha pacient që e marë në dyërë, dhe më thonë është ka të garantuar me shërimi, një ju. Më thonë me to të ajoto është ishtë krisisht naturale, pa përdurimin e... Krejt. Ti e pe vetë, që aty, që është e punu vatë. Ate për gjithë shikus që ka ndëshirë ose ka nevoj më arë dhe me bo një kontrol të temë, në është me ka zove që ku mundet me gjithë, sa kësështë? Te gjamia të pone, Prishtinë. Zote, mujë më fëtë falem dërëj shumë për kohën të ndë. Falem dhjetë për ju e qëhetë, ertë, këni gjithë ko, une jemi gashëm gjithëherë me punu për pokëzën temë, atë që sa mujë e di. Po, sigurisht e shumë human, kështu që edhe mu ma premtoj një kontrol kështu gratis mas e intervistës. Edhe unë me nëzis përpres me këshur a kam në i problem me shpina, po jo. Atëherën po e kaloj linjen të kjo e këzona dhe kujtesa, nëse nuk e një ndonjë pytje për mësafirin. Pytje ti ke përfundu gjithajt venerë, kështu që falem derit shumë për kone dhe përshëndet edhe prej studios mësafirin të ndë.